Hajde, mushka ime. Unë e kisha lidhur këtu. Kjo është e tmerrshme. Të të zhduket mushka kështu, në mes të ditës. O, po, po. O, po, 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 vodhën mushkën. O, po, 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 vodhën mushkën. Ç'të ka ndodhur, more mik? Më vodhën mushkën. E kisha lidhur këtu. Hyra të pija një kafe, kur dola, s'e gjeta, ma kanë vjedhur. Sinqerisht po më vjen shumë keq. Megjithatë, mos çaj shumë kokën se një copë mushkë është. Si or mos çaj kokën, mos çaj kokën. Po këtu po vjedhin banka në mes të ditës e nuk po ndodh hataja. Jo këtu. Më gjeni mushkën time ma sillni këtu se ndryshe do lë koqen e namit unë. Më njeh mua ti. Ore byrazer, po ç'ke që më bërtet mua ti? Po si mos bërtas, mos bërtas. Po vodhën mushkën, të vetmen e derës. Dëgjo këtu. Më gjeni mushkën time. Ma sillni këtu. Se e di se do bëj apo jo? Namin do bëj. Ujë të zi do nxjerr. Ku të vete pa mushkën? Ku të mbytem? O, o. Këtu më keni. Po. Nuk lëviz. Po. Ç'është? Çfarë ka ngjarë? I vodhën mushkën këtij qyqarit, edhe po ma kërkon mua sikur ia kam marrë unë. Ah. Se mos bën vaki. Dhe nuk më gjeni mushkën time të ma sillni këtu. Se e dini ça do bëj apo jo? Do bëj atë që bëri baba im kur i vodhën gomarin. Avasho, Lali, ho, avasho? Po qetso, qetso. Namin do bëj. Ujë të zi do nxjerr. Avasho, avasho, ho. O, o byrazer, qetso se nuk të vjedh njeri mushkë në mes të ditës. Po të qe puna për ndonjë benz, edhe mundet. Ah, benz. Edhe mundet. Hyt i bëjnë. Po ku t'japet barku për mushkën tënde? Benzi i merr të keqen mushkës time. Jo. Se e kisha fuoristradë, i ngjitej majës së malit përpjetë. Si mos bën vaki. Dhe nuk më sillni mushkën time tani. Këtu, me gjithë patkonj, me gjithë saman e litar. Do bëj atë që s'e ka bërë njeri. Do bëj atë që bëri baba im kur i vodhën gomarin. Ja atë do bëj. Avash ti. Ika unë se... Ore byrazer, po ç'ke që bërtet një, këtë s'po marr vesh unë. Të betohem. Po të betohem, mama. Si mos bën vaki dhe nuk më vjen mushka ime këtu mua. Se e di ça do bëj apo jo? Po çfarë do bësh ose na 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 na. Do bëj atë që bëri baba im kur i vodhën gomarin, ja atë do bëj. Po qetëso, ore byrazer. Qetëso, dëgjo mua. Qetëso se nuk zgjidhet ky problem kështu me të bërtitura. Ashtu. Ja, ja. Ja. Ja ku e ke. Po lozin ca fëmi, mere. Në rruaç. E. Ne, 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 ne. Hajde, ore, byrazer. Hajde këtu, o, o. Po byrazer. Hajde, Hajde, hajde. hajde. Hajde Hajde këtu. këtu, hajde. Hajde. Se na bërtite pak më parë ne. Na vakrove the do bëj namin. E. Do bëj atë që ka bërë baba im kur i vodhën gomarin. Pa! Çfarë ka bërë tat? Një vrimë në ujë bëri, ça bëri? U kthye në fshat në këmbë. Atë do bëja dhe unë. Hajde një tjetër. Na, mirupafshim, Lali.